Për të dytën herë, brenda më pak se 24 orësh, po e shikojnë përfaqësuesin e tyre në futboll kundër Kroacisë. Për dikë që kishte zgjedhur njërin nga lokalet e kryeqytetit, ndërprerja lojës edhe shkaktoi huti. Kur e posh 4-0 fort u zgjenieva në mënyrë dhe e lash. A e shkon në priza. Megjithatë, për të rezultatin nuk ka dhe fort rëndësi. Dhe mu fundohet sikur lojë miqësore. Kur është Kroacia dhe Kosova kanë marrëdhënie të mira, po më intereson shumë. Por ju të gjithë i përzihen marrëdhëniet politike me sportin. Unë duket që Kroacia nuk janë të lutë, çfarë qysh dinë me lutë, qysh mundin me lutë. Të ndryshë, i lojë me sazare, domthonë çfarë kemi edhe mundësish. E ka edhe Teatil që pavarësisht rezultatit negativ, shpreson e ngritjen e nivelit të ekipit. Për dallim prej lojës formën e që loja e dytë është më e fortë, tash ka marrë disa lojtarë të rinj, edhe tu bazuar që në ushtrimet që i kanë bojë konvercilton kohën. Jem konë informuar, ama besoj që ka më përmirësu vite tashme. E që përmirësimin tash prehi me fitore në kualifikimet e botërorit, Kosovës i kanë betur edhe 3 shanse. Më 5 shtator si një koqer pret Finlandën, duke vazhduar me 6 shtator Ukrainën, dhe 3 ditë më vonë shkon si mysafir i Islandës.